realisht kërkesat i drejton ekzekutivit, sepse ata kryen zbatimin e kërkesave ose komisionit për lutje dhe ankesa në kuvendin e Kosovës. Megjithatë, sindikata e shëndetësisë është drejtuar dhe në komisionin për shëndetësi, punë dhe mirëqenie sociale dhe ne i kemi thirrë ata në një takim që të informohemi më saktësisht me gjitha kërkesat. Lista ka qenë mjaft e gjatë. Dhe jo të gjitha kërkesat kanë pas vend për të realizuar në mënyrë akute, ose kanë qenë dashti e në prekupim i sindikatave. Adresa kyqe e këtyre kërkesave është Këshilli Ekonomiko-Social pranë Ministrisë Punës dhe Miqenie Sociale, ku ata kanë mundësi të shprejnë këto kërkesa, të debatojnë me zveti, tri palët dhe të shojnë sa mund të realizojnë. Me gjitha te ka kërkesa, si kërë është përmisimi i kushteve të punës, respektimi i orarit të punës dhe sidomos pagesat që duhet të jepen për punën jashtë orarit ose në rrethana të rrezikshmërisë në punë. Këto janë kërkesa shumë reale, por që duhet të zbatoj ekzekutivi. Më thashë, ne kemi shqytu këto kërkesa që kanë qenë listë shumë e gjatë dhe nuk jemi ne ata që përgjigjemi për kërkesat e sindikatës, sepse sindikata ka adresën Këshillin Ekonomiko-Social dhe kur do të vinë ligjet në kuvend dhe si do të procedohen, janë procedura që nuk më varën për sindikatës. Vetë kam qenë sindikaliste dhe mjaft militante në kohënat më të vështira, kur edhe nështë mjekët ishin të ndamë dhe kishte segregacion, dhe e dim si protestojnë punëtorët shëndetësorë. Ata du t'i përmbahën së pari etikës profesionit dhe nuk hynë grevurie, nuk bëjnë protesta radikale, por vejnë shiritin, në shej se janë në protest dhe punën du t'a kryjnë.